Screen recording. Button. Select microphone. Off. Button. Microphone. On. Bëni kujdes ju që përdorni iPhone. Është një gjë që kompania Apple të nxjerrë te telefoni se ku ke qenë dhe në çfarë date, me orë dhe datë, dhe ditën jo, po me orë e datë. Po të thoni ju, e mos se telefoni e di, po e di telefoni, po që është e keqja këtu, që ata shkojnë te serverat e Apple-it, ku ke qenë ti, ai e merr vesh. Si e merr vesh, do thosh ti? Unë kam krijuar Apple accountin, ata e kanë në server të regjistruar. Microphone. Button. Jam i regjistruar me Apple accountin unë, ata e kanë në server. Dhe futen ata, ku ka qenë Renato Dushniku, në X dat, hajde ta shohim mirë. Opa, dalë unë aty, dalin gjitha dënat e mia. Emaili e passwordi ma se jo, po emri. Del ajo, mund të marrin në një qenë në sistemi im ata. Edhe futen, si ta ndalon këtë, shkojmë te settings. Airplane mode. Switch button. Off. Settings. Double tap to open. Use. Control. Home. Access. Wallpaper. Zero. Face. Immer. Expo. Battery. Privacy and security. Button. Te privacy Select and location services. security. On. Button. On. Location alert. Location services uses GPS, Bluetooth and crowdsourced Wi-Fi hotspot and mobile tower locations to determine your approximate location. About location services and privacy. Link. Double tap Te to activate embedded link. Location services. Pasi kemi hyrë te location services, do shkojmë tek system services. This iPhone. App click. App Store. Google. Map. Weather. Siri and dictation. Weather. System. System. System services that have requested. System services. Currently using. So, Apple Pay merchant identification. On. Compass. Device. Emergent. Find. HomeKit. Location. Location. Mobile net. Motion calibrate. Networking and setting time zone. Share my location. System customization. Significant locations. Significant locations. On. Significant locations. On. Voice over off. Te significant location do shkojmë kodin, se hapet gjithmonë me kod ose me Face ID. Voice over on. Settings. System services. Significant locations. Switch button. On. Allow your iPhone and iCloud connected devices to learn about location services and summary. Heading. Zero records. Recent records. None. Clear history. Clear history. Button. Do thoni juve, po mos po do thoni ju në koment. Po ty s'po të nxjerr gjë këtu. Po dëgjoj me kujdes. Unë kam fikur një herë këtë dhe ndeza sa për të kështu për këtë videon. Po mua dje në darkë e pash unë, ma nxirrte që në 19 maj unë kisha qenë në Kozare. Kozare është një vend i Kuçovës. Tani unë do e bëj këtë clear history. Alert. Clear significant locations. Are you sure? Clear history. Cancel. Clear history. Button. E bëjmë clear history. Clear history. Button. Significant location.